Mirëmbrëma shikues të nderuar të televizionit 21. Sonte në Argument Plus do të bisedojmë me zëvendës kryeministrin e Kosovës dhe ministrin e punëve të jashtme zotin Hashim Faqi. Zoti Faqi, faleminderit që na pranuat në zyrën tuaj. Gjithashtu faleminderit për interesimin tuaj. Jemi mësuar për një kohë të gjatë t'ju kemi kryeministër dhe të vim të realizojmë intervista si kryeministër. Po mësoni edhe ju tashmë që jeni ministër jashtëm i Kosovës? Realisht unë ushtrej autoritetin tim kushtetues dhe ligjor. Në kuadrë të qeverisë Republikës e Kosovës. Aja që është shumë rëndësi për vendin, është se ne më në fund, pas një ngërqit pa drejt, torturus për qytetarët e Kosovës, ngërqit politik 6 mujor, kemi arritur që t'i dhonë vendit institucione stabile, kredibile, me besim plot që ato t'jene dhe efektive. Shtu që unë do të vazhdoj të luaj rolin tim prej njerëzit më të votuar në vendin tonë, si parti fituese në kuadrë të ndërtimit të institucione dhe ndarës e përgjësive institucionale të Republikës së Kosovës. Po, pasi janë ndërtuar institucionet, në fakt, puna e parë që e pret qeverinë e re, është edhe votimi i buxhetit për vitin e ardhshëm, pra për vitin 2015. Buxheti do të votohet në lexim të dytë në seancën e SH-s të Kuvendit të Kosovës. Në këtë buxhet nuk janë përfshirë, nuk është përfshirë rritja e pagave që ka qenë premtimi juaj ndërkryesor në fushatën për zgjedhjet e qershorit. Pse nuk është përfshirë kjo rritje pagash? Edhe buxheti për vitin 2015 është produkt i rrethanave të krijuara pas zgjedhjeve, bllokadës politike dhe institucionale që ndodhi në atë kohë, prandaj është dashur që të vizet shpejt për nxjerrje në afatin e rregullt ligjor buxheti vitit 2015 nga qeveria e Kosovës, pastaj të rikthehet përsëri në qeveri të riprocedohet në kuvent, tash ka kaluar leximi i parë, kam besim plot se javën e ardhshme do të kalojë në leximin e dytë. Sa përket premtimeve dhe mbajtjes së atyre premtimeve, besoj se qytetarët e Kosovës i dinë gjitha premtimet që unë i kam prezantuar, kam realizuar dhe më tepër se çka kam premtuar dhe qytetarët dhe gjithë punëtorët kosovarë dinë se kush ka ngritur më së shpeshti pagat në Kosovë apo të tjerë si kanë ngritur kur, mund të themi lirisht, sepse nga viti 2000 deri në vitin 2008 kemi pasur një herë një ngritje prej 7 deri në 12, ndërsa unë vetëm në mandatin e dytë kam rritur pagat për dikun një herë për 50% në fillim të vitit 2011, pra në fillim të mandatit të dytë, ndërsa gjithashtu edhe gjatë majit e këti viti për 25%. Tash, se përket premtimeve të reja, unë kam nëshkruar kontratën kolektive dhe e do të fillojë se implementuari nga janari në format mundësi dhe dialogu që do të zhvillohet me sindikatet e pavarur, ndërsa se përket pagave, unë kam qenë njeriu që më së paki kam premtu rritjen e paga, ndërsa të tjetë kam premtu nga 1.000 euro, nga 23%, ndërsa unë në 25%. Por asë kjo 25% duket se nuk do të bëhet vitin ardhshëm. Të tek se edhe njëherë, ne të gjithë kemi premtuar, dikush nga 1.000 euro pagën, dikush nga 23%, dikush nga 70%, ndërsa premtimi im ka qenë për 25%. Më rëndësi jo që gjindet zgjidhja e pranueshme, dhe unë shpresoj që do të kemi një dialog të arsyeshëm, përgjithshëm, produktiv dhe rezultativ edhe për funksionimin normal dhe efektiv të qeverisë, por në të njëjtën kohë edhe për zgjedhjen e problemeve hallë shqetësimeve të punëtorisë kosovare dhe krijimin e vendeve të reja të punës dhe rritjen e mirëqenie sociale të gjithë qytetarëve. Po, thoni se arsyeja për këtë është se ka pasur kohë të shkurtë në përgatitjen e projektit buxhetit, pasi edhe marrëveshja për koalicionin qeverisës u arrit në një kohë shumë të shkurtër. Unë nuk dëshiroj që ti komentoj as premtimet e të tjerë nga 1.000 euro deri në 25% apo 23% të gjithë liderëve që kanë dhënë gjatë fushatës elektorale. Unë e kam theksu çdo që kam premtu, kam realizuar rritjen e pagave, bile dhe ma tepër se që kam premtuar. Nuk janë të përfshirë rritja pagave në buxhetin vitit 2015, por rritja pagave mund ndodhë me vendimet e veçanta të qeverisë që kam bërë dhe më herët. Po, sepse ka paralajmërime, zoti Faqi, që qeveria e Mustafës do të përballet më njëherë me protesta dhe me greva në fillim të vitit të ardhshëm, nëse kjo nuk do të përfshihet në buxhetin e vitit 2015. Unë gjithmonë kam praktikuar komunikimin, dialogun, formën e dëgjimit të shqetësimeve nga sindikatat, në mënyrë që vendimet jenë të përbashkëta, pra ndaj unë besoj në dialog dhe jo në presione apo në kërsnime për protesta apo për greva apo për diçka tjetër. Po, me gjitha të ata kanë paralajmëruar një veprim të tjilë, si do të përbalet qeveria me këtë? Problemet jenë të përbashkëta,
dhe mendoj se ato problemet mund të zgjidhen bashkarisht në dialog të mbrendshëm, në dialog ndërqeveritar me sindikatet. Po, kur jemi te kjo, te mirëqenia, te rritja e pagave, keni premtuar po ashtu edhe vendet të reja të punës, jo vetëm Partia Demokratike e Kosovës, por edhe Lidhja Demokratike e Kosovës, tashmë kur jeni në një koalicion, i bie që në Kosovë diku do të hapen rreth 320.000 vende të reja punës. Sa do të mund të bëj qeveria në këtë drejtim? Sa vende të reja të punës do të hapen? Koalicioni PDK-LDK është koalicion me arsyeshëm i mundshëm, është racional, është i dy partive të qendrese djatë. Edhe pse ka ndodhur me vonesë dhe i humbur 6 muaj krejt pa nevojë, dhe mund të them se edhe problematikat që janë aktualisht që janë shfaqur në Kosovë janë kryesisht apo janë plotësisht produkt i ngërçit institucional 6 muajor nga qershori deri në këtë periudhë që po kalojmë. Pra ne kemi depersonalizuar këtë proces si Parti Demokratike e Kosovës, edhe unë personalisht e kemi departizuar në mënyrë që te fiton Kosovë, ta nxjerrim Kosovën nga jo blokadë e pa drejt që u fotë vendit. Tash kemi ndërtuar institucionet, edhe ju e dini dhe dinë gjithë qytetarët e Kosovës se kush e bëri atë blokadë. Thjesht një grupi liderëve që i humbën zgjedhjet dhe në traumë sipër të asaj humbje brenda partive të veta ndodhi ai ngërçi pa nevojshëm. Por të shikojmë ka e ardhmja. Ajo që ka shumë e rëndësi është që tani të grumbullojmë gjitha forcat që kemi, gjitha energjitë, është një qeveri e re, me njerëz kredibil, me njerëz të fuqishëm, me njerëz me dije, të orientimit përëndimor, që e nëzotuar me punu për krimin e vendeve të punës, edhe për rritjen e mirëqenit socialit e qytetarve, kur kusht mos pret mrekullira në 100 ditë që ne pa, gjitha kun bot, jipet hapsie për të punuar, për të morë vetën, kabineti qeveritar dhe për të vazhduar punën. Pastaj natyrisht se kabineti qeveritar duhet ai cili do i jap llogari edhe në kuvend edhe para qytetarëve. Po. Dhe kur flasim për mirëqenien që po krijohet, kemi parë zoti tha që ditëve të fundit autobus të shumë nga Kosova me sidomos me trinj që po ikin nga shteti i tyre i ri në përpjekje për gjetur një jetë më të mirë në vendet e Bashkimit Evropian. Ndonë se këto vende kanë bërë me dire tashmë se nuk pranojnë azil kërkues nga Kosova dhe rruga e tyre është plot me rreziqe. Këto vende nuk pranojnë azil kërkues, është vërtet këto vende nuk pranojnë azil kërkues. Në anën tjetër, ne sot ballafaqohemi me fenomene që ballafaquohen edhe vende tjera të në një proces integrues evropian, që disa prej tyre tashmë që janë pjesë e Bashkimit Evropian, ballafaqohemi me këtë lëvizje të qytetarëve, sikur që ballafaquohen edhe vende të tjera, por mundësia dhe vendi për të jetuar më së miri përsëri është në Kosovë dhe jo në për kampet e vendeve tjera. Prandaj do të angazhohem me gjithë potencialin tonë të institucioneve qendror dhe atë lokal që ky fenomen të parandalohet. Dhe ndiheni në një farë forme përgjegjës për këtë situatë, sepse ata ankohen se situata e vështirë ekonomike i shkruajnë të çesin gjithë shkarkun. Lëvizjet e njerëzve është shumë vështirë tërësisht. Lëvizjet e njerëzve është shumë vështirë të ndalen tërësisht, por ne do të punojmë maksimalisht që ti reduktojmë, por në të njëjtën kohë kemi dhënë mesazhin në plot si institucionet e vendit që njerëzit duhet të qëndrojnë në Kosovë, ditë më të mira kanë marrë, sot kur vendi nuk ka qenë më mirë, do të bëhet edhe më mirë në të ardhmen, do të krijohen vende të punës edhe do të rritet mirëqenia sociale, do të hapet perspektive gjithashtu për qytetarët. Po, në anën tjetër ky proces, këto pamje në fakt rrezikojnë edhe procesin e liberalizimit të vizave. Kryeministri tashmë Mustafa ka thënë se mund të ketë qytetarët e Kosovës mund të lëvizin vendet e Bashkimit Evropian vitin ardhshëm pa viza. Besoni në këtë? Nuk do të kisha folur me muaj dhe data. Kosova do t'i kryejë të gjitha obligimet se përket procesit të liberalizimit të vizave. Bashkimi Evropian nuk do ta ketë asnjë argument për të akuzuar Kosovën që si ka kryer apo implementu kriteret e nevojshme. Ne duhet punojmë gjithë, si qeveri, si kuvend, si president, si autoritete lokale, shoqëri civile, gjithë, që ky proces të përmbyllë sa më shpejt që është i mundur. Nuk është fajin në Kosovë, por është tek vendimi politik që po mungon në Bruksel. Aja që ke kërkohet nga ne në raport me Bashkimin Evropian është që edhe për Kosovën të jenë standardet e njëta si që kanë qenë dhe për vendet i tjera të rajonit dhe jo standardet të dy fishta, sepse kjo është pa drejt për qytetarët dhe politikën e Kosovës. Ne kemi implementu shumë kriterë me shpesë sa vendet tjera të rajonit, por ato kanë fituar këtë
të drejtë liberalizimit të vizave, por një gjë nuk duhet të harrojmë. Kosova ende nuk është njohur nga 5 vendet e bashkimit evropian dhe ngërçi për mos nxjerrjen e vendimit për liberalizim të vizave është në Bruksel dhe jo në Kosovë. Dhe sa do të bëni ju si ministër jashtëm i Kosovës tashmë në këtë drejtim, sepse diplomacia e Kosovës është kritikuar vazhdimisht, sidomos te 5 vendet e BE-s që ende nuk e kanë njohur pavarësinë e Kosovës. Nuk është fajtuar diplomacia e Kosovës që këto 5 vende nuk e kanë njohur Kosovën. Ato nuk janë kundër Kosovës, ato kanë çështjet e veta të mbrendshme, duke u nisur nga Spania, Greqia, Çipri, Rumania dhe Slovakia. Prandaj, unë jam takuar dhe personalisht me shumicën prej kryeministrave, presidentëve dhe ministrave të jashtëm të këtyre vendeve, ne si qeveria e Kosovës, si institucionet e vendit, do të punojmë maksimalisht që ky vit të jetë viti thyrjes së akullit të këtyre 5 vendeve në mënyrë që të fillojë njohja edhe prej këtyre 5 vendeve gradualisht në mënyrë që të përmbyllet njohja nga gjitha vendet e bashkimit evropian. Thoni se do të mund të ketë ndonjë rezultat gjatë vitit 2015? Unë dua shpresoj që po. Kur flasim për liberalizimin e vizave dhe pengesat që i bëjnë sidomos këto vendet, shtrohen kërkesat në vazhdimësi të zyrtarëve të Bashkimit Evropian se Kosova duhet të bëjë më shumë sidomos në luftimin e krimit të organizuar dhe të korrupsionit. Sa do të bëjë qeveria? Është fakt që në Kosovë ne kemi pasur prezencën ndërkombëtare në këto 15 vitet e fundit. Sistemi drejtësisë, kuptimin ekzekutiv ka qenë duart e tyre dhe institucionet kosovare të drejtësisë kanë nxjerrë një përvojë shumë të mirë, një përvojë që po bartet tani tek institucionet e do të nga kjo përvojë e përbashkisë ndërkombëtare po bartet tek institucionet vendore, duke u nisur një kohë nga organizata e Kombeve të Bashkuara dhe tash në 7 vitet e fundit edhe nga EULEX-i. Është janë bërë hapa konkret në luftimin edhe të korrupsionit, edhe të krimit të organizuar, edhe dukurive tjera negative. Mund bëhet edhe më tepër, ka gatishmëri, ka zotim, ka përgjegjësi që tash me bartjen e autoritetit ekzekutiv të vendore tregohet një gatishmëri edhe më e madhe dhe unë kam besim të plot në sistemin e drejtësisë kosovare që do të jetë edhe më efektiv në të ardhmen. Një prej detyrave të para që do ta bëj kjo qeveri, që të duhet ta bëj, në fakt është edhe votimi për themelimin e gjykatës speciale, e cila pritet të hetoj krimet e luftës, të supozuara që kanë ndodhur gjatë luftës në Kosovë. Kur do të mund të kemi këtë gjykatë, kur do të themelohet? Qeveria e Kosovës do t'i kryejë obligimet e veta, se përket procedimit të legjislacionit për në Kuvendin e Republikës së Kosovës, vendimi përfundimtar i takon Kuvendit të Kosovës. Unë kam besim Republika Kosovës dhe institucionet e saj do t'i kryejnë obligimet ka shësi varsisë ndërkombëtare. Është mesazh jo i mirë formimi i kësaj gjykate jashtë vendit, por të kësaj formimi i kësaj gjykate jashtë Kosovës është kryepot rezultat i trajtimit të dëshmitarëve të mbrojtur në të kaluarën. Pra, formimi i kësaj gjykate është rezultat i trajtimit të dëshmitarëve në të kaluarën. Ashtu si janë trajtuar dhe nga bazë të asaj atyre të dhëna për organizatave të ndryshme të drejtat njeriut, edhe bashkia ndërkombëtare ka ardhur te tek konkludimi se duhet të funksionojë jashtë kjo gjykatë. Domethënë nuk do të ketë një zyrë në Prishtinë sepse fillimisht u pat përmendur se do të ketë një zyrë. Do të diskutohen për institucionet e Kosovës bashkë me bashkinë ndërkombëtare për modalitetet teknike. Po, por Selia do të jetë në Holandë? Ja theksoj gjithçka do të diskutohet dhe do të formësohet në muajt e ardhshëm. Po ashtu një prej çështjeve ka qenë në fakt një premtim i juaj i qysh me 17 shkurt se forcat e armatosura të Kosovës do të krijohen gjatë këtij viti, gjë që nuk ndodhi në fakt. Do të mund të kemi forcat e armatosura vitin e ardhshëm. Edhe mos formimi i forcave armatosura të Kosovës është rezultati i ngërçit politik që ka ndodhur në 6 muajt e fundit, ndërsa tash është formuar qeveria dhe ne kemi proceduar në kuvendin e Kosovës, tash vendimi takon kuvendit të Kosovës. Po, por partneri juaj i koalicionit, Lista Serbe, ka kushzuar në fakt formimin e votimin për formimin e forcave të armatosura. Ata madje kanë thënë se Kosova ende nuk ka nevojë për një forcë të tillë. Si do të arrini ta bindni këtë listë që tu jap votat për forcat e armatosura? Për mua nuk është një orë ky deklarim dhe ky kësnim që ju po e është thënë publikisht faktën në media. Unë se kom lexuar, jam i sinqert, as nuk i kam dëgjuar zyrtarisht, ndërsa opinione poshtë lart mund dëgjohen prej kujdo qoftë, por theksoj t'jeni më optimist për të ardhmen e vendit dhe t'jeni më optimist për të ardhmen evropiane të Kosovës, edhe të ushtrisë edhe gjitha. Do të kemi vitin e ardhshëm, domethënë viti 2015 viti do të jetë 2015 do të jetë viti i vazhdimit të suksesit të vitit 2014. Zoti Thaçi, ju jeni ministër i jashtëm i Kosovës. Sa
prisni që të keni rezultat në punën tuaj si krye diplomat? Nuk ka mekanizëm institucional të veçuar që do të mbarët suksesi ose mos suksesi vetëm nga një vetëm në kuptimin ngusht të kornizimit institucional. Suksesi do jetë i përbashkët i qeverisë e Kosovës, i institucioneve të vendit, dhe unë do të luaj rolin tim që me takon në kuptimin e prezentimit Kosovës para botës ndërkombëtare, pra të prezentoj, të arritë raport, të prezentoj dhe të punoj edhe më tepër, sidomos në integrimin e Kosovës, apo ndarësimin e Kosovës në mekanizmat, qoftë në nivel regional, qoftë në nivel evropian, qoftë në atë ndërkombëtar. Po, pikërisht, cilat janë synimet tuaja, nëse mund të flasim për një afat më të shkurtër që i keni vënë vetes përpara? Ja, theksova, nevoja domosdoshme për Kosovën është ndarësimi i saj në Këshillin e Evropës, se do të aplikojmë në tërmujoshin e vitit të ardhshëm në koordinim me bashkësinë ndërkombëtare. Do të punojmë për liberalizimin e vizave, do të punojmë për që në 6 mujorëshin e vitit e ashëm të 6 mujorëshin e partë në shkryme dhe marveshën e asociim stabilizimit. Natyrisht se do të punojmë për integrimin e Kosovës në mekanizmat ndërkombëtare antarësimi në organizatat të rëndësishme, nërsa do të punojmë me njerë pas formimit të ushtrisë e Kosovës edhe për të devizur drejt partneritetit për pashtë dhe antarësimit të pëllot në NATO, do të punohet maksimalisht për rritjen e numrit të njohjeve për Republikën e Kosovës. Megjithëse ato vende që kanë qenë me të prekshme dhe fleksibile për njohje, kanë njohur Republikën e Kosovës, tash ka një moment kur vende që me të vërtetë janë të ngurta se për këtë procesit të njohjeve, do të ballafaqohen me to, kështu që nuk do të jetë një proces edhe i lehtë. Po. Një obligim tjetër që ka Kosova është vazhdimi shumë shpejt i bisedimeve me Serbinë. Do tjetë i vështirë viti 2015 në këtë kontekst? Viti 2015 në këtë drejtim do tjetë vazhdimësi e viti 2014 dhe viteve të mëhershme që kanë filluar dialogun mes Republikës e Kosovës dhe Serbisë. Takimi arshëm në nivel të lartë politik do të ndodhë në fillim të shkurtit. Do tjetë agendë e njëtë, agendë që do të përmisoj marrëdhëniet në mes të Kosovës dhe Serbisë dhe në normalizimin e plot, do të arrihen marveshjet të reja, ndërsa do të vazhdo dhe punohet me këmbullësin më të madhe për implementimin e gjitha marveshjeve. Dhe sa do të mund të bëj Kosova që të bind edhe bëjen që në një farforme të bëj presion Serbis për t'i zbatuar marveshjet që ju i keni arritur dheri më tash? Unë edhe në vizitën e fundit që kam zhvilluar në Strasburg edhe me sekretarin e përgjithshëm zotin Jagland të Këshillit e Evropës, kam diskutuar këtë çështje, gjithashtu edhe në takimin me zonin Mogherini në Bruksel, gjithashtu edhe me komisionerin Hahn, por dhe me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s zotin Stoltenberg, kam diskutuar që të ushtrohet një presion pozitiv që Serbia të kryen obligimet që ka për implementimin e gjitha marrëveshjeve që kemi arritur në Bruksel. Po, sepse zoti tha që ka zëra në Kosovë që tash edhe me koalicionin që ju keni arritur me listën serbe, po fuqizohet në një farformë ndikimi i Serbisë brenda Kosovës. Ne nuk duhet të friksohemi me integrimit të komunitetit serb në institucione, duhet jetë e kundërta. Ata zëra që flasin këtë drejtim dje ishin gatshëm të ulheqin dialogun dhe kanë kërkuar me këmbgulësi të ulheqin dialogun me Serbinë, ndërsa tash të dilin kundër dialogut me Serbinë mendoj se është naivitet dhe ignorancë plot politike. Qenësia mirë është para kushti dhe mos doshëm për integrimet evropiane, dhe në këtë drejtim nuk ka luhatja dhe ka një unitet plot më brenda qeverisë edhe nga kryeministri Mustafa, gjithashtu edhe nga gjithë ekipi qeveritar. Dhe ju presni rezultate në këtë drejtim? Unë, këtë dialog ka dhonë rezultate më herët, është arritur marveshe historike Bruxellit, ka fillua implementimi marvesheve, pres vazhdimësi në këti procesi edhe sukses. Po, të flasim pak për zhvillimet e brendshme politike në Kosovë. Përmendët më herët blokadën gati 6 muajshe, që e cila në fund rezultoi natyrisht me marrëveshjen tuaj për koalicion me Lidhjen Demokratike të Kosovës të zotit Mustafa. Ishte e vështirë në një farforme që të ndanit blokun, sepse u duk sikur rezistenca e tyre ishte e qëndrueshme për gati 6 muaj. Unë asë e marrë me blokun, asë e kumë bashku, asë e kumë da blokun, komponuar me agendën, programin dhe vizionin e Partisë Demokratike të Kosovës, me mesazhin e forcës fituese të zgjedhjeve dhe liderit fitues të zgjedhjeve 2014. Mesazhet tona kanë qenë mesazhet e unitetit, të arsyes, të racionalitetit. Mendoj se këto mesazhe kanë dëpërtuar në tek arsye dhe të leadershipit të Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe kanë ndodhur takimin e presidencë të ftuar nga zoti Mustafa dhe unë, ku kemi arritur marrëveshjen për qeverisë. Po, sa ka pasur negociata për këtë? Ka qenë kohë gjatë, apo është arritur? Takimi që është zhvilluar në presidencë, ka qenë takimi
zyrtar që është zhvilluar, ku edhe kemi arritur marrëveshje, pas taj grupet punuse kanë punu, grupet punuse për programin e qeverisë dhe grupet punuse për marrëveshjen, për përmbylljen apo finalizimin e plotë të marrëveshjes. Dhe në fakt, shikuar për nga numrat, ky koalicion është gati më i qëndrueshmi që ka pasur Kosova Ndërmjetësore, sepse ka numra të nevojshëm edhe për të bërë ndryshimet e nevojshme kushtetuese në Kosovë. Por ka zëra brenda edhe LDK-s, cilët kanë kundërshtuar në fakt të koalicion, si i keni parë këta zëra? Mendoj se për te kundërshtimet e koalicionit qëndrojnë arsye tjera, arsye të cilat herë mbohen publike, herë nuk i mbohen publike, por ajo që është shumë e rëndësishme është që koalicioni po funksionon mirë, ka filluar së mbari dhe do të ketë sukses. Dhe do të jetë i qëndrush. Po, në fakt, një prej çështjeve që pritet të ndodhë në pas të marrëveshjes që ju keni arritur me Lidhjen Demokratike të Kosovës, është që kur të përfundoj mandati i presidentës Jajaga, ju të jeni i propozuar i këti koalicioni për të bërë presidenti Kosovës, kjo i bje në vitin 2016. Unë japë mbështetjet plot presidentes Jajaga, dëshërit të falenderoj edhe për punën e saj që ka treguar prej simbolit e unitetit politik dhe qytetar në rastin e ndërtimit të institucioneve të vendit. Marrëveshja është e njohur për opinionin publik mes Partisë Demokratike të Kosovës dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe komuniteteve tjera. Gjëja që më së paku aktualisht më mundon është viti 2016. Tani me gjithë energjitë e mia jemi fokusuar në suksesin e qeverisë së përbashkët që kemi. Pastaj duke kaluar kohën, do të ulemi, do të bëjmë edhe analizimin e qeverisjes që po e bojmë, gjithashtu dhe vlerësimin e punës e qeverisjes, dhe gradualisht me kohë do të ndodhin ndryshimet nevojshme për me rritë efikasitetin e punë. Por besoni se do të jeni president i Kosovës në fakt në vitin 2016? Marrëveshja është e njohur për opinionin publik, nuk ka asnjë arsye që të dyshojnë në mos respektimin e marrëveshjes. Ju aktualisht deri në atë kohë do të jeni ministër jashtëm i Kosovës dhe po ashtu edhe zëvendës i kryeministrit, zotit Mustafa. Në këtë post më herët ishte zoti Enver Hoxhaj, ishte shefi diplomacisë Kosovës. Pse u la jashtë kabinetit qeverisë? Do të theksova vendimet e Partisë Demokratike të Kosovës janë të njohur opinionit publik. Partia Demokratike e Kosovës ka një leadership shumë të fuqishëm që meriton të merë përgjegjësi të mëdha dhe përgjegjësi që mund ta heqin vendin. Një prej tyre është edhe zoti Hoxha. Kështu që vlerësoj për punën e tij si diplomat që ka bërë dhe më herët ministri arsimit. Ministri Hoxha ka pasur mundësinë që të jetë pjesë e kabinetit qeveritar, ka zgjedhur që për një kohë të ushtrojë rolin e shefit të Komisionit të Politikës Jashtme. Po, dhe do të mund të kthehet kur ju të merrni postën e presidentit të Kosovës? Theksoj, gjithë angazhimet tona do jenë të koordinuar, të harmonizuar me vendimet e organeve drejtuese të Partisë Demokratike të Kosovës, dhe sot nuk dëshiroj të merr me çështje personale të pozicionimit as të kryetarit të saj, as të antarit të kryesisë, as të ndonjë ministri apo ndonjë deputeti. Edhe një çështje të fundit, zoti Faqi, thonë se nuk lidhet shumë me politikën e jashtme të Kosovës. Përmendet më herët Ministrinë e Arsimit dhe zhvillimet brenda Universitetit Prishtinës. Ka një vendim të rektorit që familjarët e dëshmorëve të mos pranohen me automatizëm në fakultetet e Universitetit Prishtinës, pa kaluar nëpër të gjitha kriteret që i kalojnë edhe studentët e tjerë. Si e vlerësoni këtë vendim dhe si e vlerësoni në fakt si i keni parë kundërshtimet e organizatave të dalë nga lufta? Universiteti i Prishtinës ka bërë progres të madh, atë progres duhet ta ruajmë, pavarësisht nga tekët e ndonjë individi. Unë kam dhënë gjithmonë mbështetje të plotë autonomisë së Universitetit të Prishtinës. Duhet respektohet afati ligjor, duhet respektohet edhe memorandumi i arritur mes Ministrisë së Arsimit, Rektoratit dhe shoqatave të luftës, prandaj ky vendim i takon rektoratit dhe Ministrisë së Arsimit. Dhe qeveria, se duhet të vazhdoj. Dhe qeveria nuk do të përzihet në këtë vendimarrje, sepse është një memorandum i arritur pa konsultim me qeverinë, por me pajtueshmëri të plotë të rektoratit, Ministrisë së Arsimit dhe shoqatave të luftës. Dhe thoni se ai duhet vazhdoj të zbatohet. Duhet të respektohet memorandumi dhe ligji. Zoti Taçi, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit gjithashtu për ju. Shikues të nderuar, faleminderit që na keni ndjekur me që është intervista e fundit në kuadër të emisionit Argument Plus për këtë vit. Ne ju urojmë që viti 2015 të jetë i mbar dhe i suksesshëm për të gjithë ju. Natën e mirë.